O, që jeni sot, se jemi në këtë video? Sot do lozim këtë lojën që është me palestër. Unë e kam lozur në disa herë, janë bërshu. Ja ku jemi këtu. Do shikojmë ça do bëj unë. Ja, tani do shikojmë sa më të bëjmë ben. Nëse ta vëm këtu. Okej. Mund të bëj 500. Mamma mia. I bie shumë. Hajde një. Pastaj do bëjmë dhe një reaction, nuk ju a them të kujt, po është amerikan. Nuk e di a e do kuptoni, kush e kupton, e kupton. Kemi disa gjëra. Okej. Ja. A mund të bëj 750 LB? Ose mund ta bëj. Ai futami. Hajde. Hajde. Okej, nuk e bëj do 700. Hajde diçka në këto, në këto janë. O, da vën automat dhe janë të zezat, janë më të fortat. Esni. Nuk kam dhe voice chat, kështu shikoni aty lart. Wow, sa blu. Wow. Mamma mia. Një mariu të zeza, qa është crazy? Crazy. Qa është? 5, inshallah na i thoje 5. 1% ishte shumë mirë. Okay, sushi, really, bro? Come on, man. Unë kam akoma të gjithë. Sushi. Pak të më jepi një 2%. Oh my god. Okay. Hajde, hajde, hajde. Oh my god, man. Çfarë do çokoladë? Okay, I'm done. Kjo është l'ultima. Të lutem. Të lutem. Okay, I will take it. Esni, esni, esni. Ba. Okay. I got it. Okay. Code. Claim, claim, claim. Oh. Qa reklamoa? Reklama, reklama, reklama. Okej. Tani duhet dhe një rrugë. Hajdeni, hajdeni. Dy, okej. Hajdeni, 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 hajdeni. U, zëmla ime, të se mora. Okay, sushi, la. Like. Sushi. Really, bro? Really? Really? Okay. Ey, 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 ey. Çka kam një? Okay. I am the best. Sa kam pak? 21. 18 kam tonë. Lifesaver të një. Një kum. Po, ja këta më duhen. Kam arritur të zeza dhe të këto. Okay, I will take it. Duket se unë kam rritur të gjitha të zeza. Shkon të ato atje. Po arriva të ato të zeza, i bie që kam bërë të dhe të që nuk kam bërë. Është dhe këta. Centura. Nuk jemi këtu në MMA. Kishin në MMA, nuk ishte keq, po. What? Qa është? Bo, qa kam kompleto? Jo solo braccia edhe kështu dhe kompleto. Pasa bëjmë ma? Ok, gjitha kam kompleta. Unë vetëm dhe vetëm të dhe këto. Ok, do ta kompletoj në këtë video. Po, në këtë video. Ta kompletojmë. Këtë, këtë. Edhe pse dona 5 orë, i ke, pero... E këtona... Të lutem, nëse shikoni video dhe kupton, vetëm bëni like, ju lutem, edhe subscribe, edhe i skriveti ku jeni, like. Kupton, që ju kushton të bëni like, bre? është falas, e kupton? Ja, pse në më pëlqen të bëj goj, po please, bro. Like, është thjesht, është shumë e vështirë të bësh këto video, dhe kupton? Kush e di që është në këto youtuber, atë e di. Ja, unë tani jam te YouTube Studio dhe kam 26 vizualizacioni në gjithë. Kështu ju lutem, kush shikon, ju lutem, bëni like edhe subscribe. Like, është falas. Kupton? Kush e shikon, e kupton? Kush nuk do të bëj subscribe? Okej, like, shikoj videot e mia që them unë. S'ka problem, bro. E kupton? Ju, bë, ju zini, e kupton? Nuk zgjedh unë. Po, ju lutem. E kuptoni? Ju lutem. Like, e kuptoni? Si kushton asgjë. E pse është e vështirë të bësh këto video, kam e të mund. Duhesh të bësh atje, jo do të vesh atje, jo të vesh të postacioni, kështu ju lutem. Okej. Okej, si ai, sa kam kompletu? Okej, e për pak. Tani kemi vetëm gambe. I bie këtu legs. Nëse jeni në kështu anglisht legs. Edhe nëse jeni kështu italisht gambe, nëse jeni shqip i bie kështu këm. Hajdeni, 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 hajdeni. Okej. Okej. Wow. Hajde tani te gambet. Vetëm ato mungojnë. What? Okej. Chest? VIP, unë s'kam VIP. Mi. Oh my God, e këtu kam. Na, bro. Vetëm më të kam, i kam të gjitha me zeza. Mamma mia. Tani ku ishin? Legs. Hajdeni. Ok, tani do shikojmë. Këtu. Hajdeni, ju lute, u, 70. Ok. Ha, u. Hajdeni, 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 hajdeni. Ju lutem. Nëse shikoni këtë video, ju lutem subscribe dhe like. Dhe bëni share. Ecni, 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 dhe... Edhe, pse na duhen, edhe 3, e 30. 30 e gjysë, diçka shumë, ju lutem, bre. Ju lutem. Shumë që malli. What? Okay. Okay, 80, 80, po futemi për 80. Oh, yeah. Vetëm 20, 20, 20, 20. Na duhen. Okay, edhe një, 82, 82, ok, tamam, po bëjmë. Nuk janë së kështu. 83. Shumë mirë po bëjmë. Edhe një dhe vemi 84. Ajde një. Ju kë preferoni, shkoni te komenti. Ronaldo, Messi, unë Ronaldo. Nuk e kupton? Po kush e pëlqen Messi është mirë, edhe Messi është i mirë, e kupton? Kam Ronaldon si tip kaq edhe Messi kaq, janë shumë close, e kupton? Të dy janë the goat. Po pak Ronaldo më shumë, e kupton? Ronaldo është Ronaldo për mua, gjithmonë, ashtu e kam thënë. Like, kush e di e di, e kupton? 90, ok, edhe 10 na duhen. Edhe 10 është shumë mirë. Ajdeni, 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 ajdeni. Kush dio, dio. Ajdeni, ajdeni, ajdeni. Ajdeni, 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 ajdeni. Ju lutem. Ancora Messi, Messi, ancora Messi, ancora Messi, ancora Messi. Ajdeni. Ajdeni, u, ajdeni, ajdeni, ajdeni. Shkoj një. Okej, na mungojnë vetëm dy. 99, ok, vetëm një, po. Wow. Oh my God. Qatrës, oh, geca, oh. What? What? Ok, më duket se do bëjmë një tjetër epizod matematika. Like, wow. What? Oh, miro pafshi shqipe edhe ikim te video tjetër.